Luftës kom qenë shumë e dëshprume. Po, keni qenë e Ne dëshprume. Menum se liria erdhi. Po çfarë lirie? Erdhën veç pushtus të ri, këta të korruptuarit, këta të krimit të organizum. I qunë pushtus të ri. Pushtus të ri. Për mu kanë qenë, ashtu i kom përjetu. Të merri zi me këtë Kosovë. Nuk kemi luftu për kësi Kosove, ku askushët kriminelët ordiner e hajnat ordiner që u bon mrena natës, jo milioner, po miliarder, e kapën shtetin, e kontrollonin çdo pore të shtetit. Ata kontrollonin edhe mendimet tona, edhe gjithë çka tonën. Kontrollonin ëndrat tona, si në pallatin e ëndrave. E tmerrshme. Gjithkund ndodhin mas lufte, ka ndodhë edhe në Kroaci edhe në Bosne, po që si hajni të një popull kaq i varfër e kaq i përvujtur, në përmasa të tilla, hajnit, krimi i organizuar, korrupsioni, në këso përmasa nuk ka ndodhë as në Bosne dhe as në Kroaci.